26 tetor 2014 kam realizuar rekordin e ri botëror, ecje mbrapa shkallëve të ndërtesës Princess Tower në 99 kallçe për 1 orë e 30 minuta e 14 sekonda. Është një ndjenjë mirë, një ndjenjë emocionale, pasi që ajo ndërtesë deri në vitin 2012 kishte qenë ndërtesa më e larta në botë që kishte hyrë në librin e rekordeve të Guinnessit. Unë arrita të kaloj me shpresë që edhe Burj Khalifa do të realizohet në vitin e ardhshëm. Një rekord botëror së pare për ta sfiduar duhet një përgatitje psiqike. Pastaj vjen kondicioni, përgatitja teknike, mirë po kam ushtruar unë një kohë të gjatë për këtë sfidë të Dubait dhe shpresoj se edhe jam në vazhdimsi të stërvitjeve, pasi që me 15 nëntor në Tetov do të vendosin një rekord të ri botëror, si edhe me 7 dhjetor në Portugali, ku kemi ftesën zyrtare për të sfiduar rekordin e librit të Guinnessit. Me djalin tim Shleri Mergushi, ku shpresoj se edhe emri i tij do të skalitet në librin e rekordeve të Guinnessit. Skeptik kam qenë në 2 rekordet e fundit, atë në Prizren, goditja topit 1 kilometër duke vrapuar, dhe kjo e fundit, 99 kallçe në Princess Tower, mendoj se ka qenë sfida më e vështirë e tij deri tash, e tha dhe Agimi vet, por megjithatë këmbgulësia e tij për të realizuar rekordet e tilla ja ka dalë, them diçka edhe për komisionin që i përcjell punën e Agim Magushit. Vështirësia më e madhe ka qenë Prizren. Thjesht i bindur që kemi pas shumë vështirësi për ta përcjellur sa ka vrapuar ky me top, ne anëtarët e komisionit kemi pas të lashë me përcjell, me vrapua, me qenë para tij. Shpesh ka ndodhur që 50 metra të vrapojmë të ndalë me 5 sekonda, kjo na ka është afruar te caku dhe kështu kemi vazhduar, do thotë kjo ka qenë paksa vështirë për komisionin. Në ndërtesën Sulafa Tower në Dubai, 76 kallçe ka qenë ndërtesa dhe aty kam ecur mbrapa duke goditur topin e futbollit me kokë shkallëve. Pastaj pas 4 ditë ishte edhe rekordi i Gjakovës, një rekord të cilën unë mund ta konsideroj as një nga organizimet më të shkëlqyera krahas organizimeve që janë bërë në München, Flensburg, Frankfurt, Antalya dhe Vjen, një organizim tepër i shkëlqyer. Faleminderit komunës së Gjakovës, faleminderit edhe sponsorit medial RTK, i cili më ka përcjellë gjatë gjithë garës. Kur e pa qendrën e Gjakovës, Agimi tha, po, në Gjakov do ta mbaj. Një punë e madhe, faleminderit qytetarët e Gjakovës, faleminderit komunës së Gjakovës, faleminderit kryetarit Mimoza Kusari për pritjen, për organizimin. Keni shprehur një interesim të jashtëzakonisht të madh, një pritje të tillë në Kosovë ende dikun nuk e kam hasën. Faleminderit për gjithçka. Diku 4 kilometra do t'i synoj, duke ecur prapa do ta mbaj topin me kokë. Kom pas fatin Agim Magushi mi pas edhe në oksigjen. Ky më gjyq të kry, unë me hum. Shnosh topi sot krejna ka sot tush. Gjullë më qatë topi e shqy me s'pëbojmë në isan. Agim, a ka me s'pishketim në i drejt. Që 5 herë, a boll. Pas rekordeve dhe sukseseve që ka arritur, Agimi mund të konsiderohet milioner. A është Agimi milioner? Jo, nuk është ashtu, pasi që libri i rekordeve të Guinnessit deri më tash nuk shpërblen, ashtu edhe rekordet e botës nuk shpërblen. Gjitha këto varet prej shtetit se cilë shtetë e përfaqëson. Gjitha rekorderat e botës dhe rekorderat e librit të Guinnessit e kanë një jetë pak më ndryshe, pasi që ata sponsorohen dhe ndihmohen nga vetë shtetet e tyre, sepse shtetet e tyre i përfaqësojnë në arenën ndërkombëtare.
Unë jam Age Magushi. Edhe në hotel që kam qenë tash në Dubai, çdo herë ka pamje edhe fotografi duke goditur topin në korridoret të hotelit, pastaj kur kemi dalë në qytet, në metro e gjitha ato, ky non-stop me top është përgatitur psikisht dhe vërtet ja doli një sukses shumë të madh dhe më tonë që edhe ndërtesën më të lartë në botë një ditë tjetë realitet dhe të realizoj këtë synim të rekordit. Po, në Tetov do të garojnë disiplinën ecje në përkarrika duke goditur topin e futbollit me kokë, një organizim të cilën e ka organizuar në Fakulteti Kulturës Fizike në krye me rektorin e Universitetit Shtetëror të Tetovës. U shde ka bën një organizim i mirëfillt atje, gjithë organizimin e kanë marrë përsipër vetë Komuna e Tetovës dhe Universiteti Shtetëror i Tetovës.